Një ditë pas shpërthimit me lëndë eksplozive në një makinë në Vlorë, ku mbeti i plagosur pronari një guroreje, është dërguar në Tiranë. Ngjarja e rëndë ndodhi pranë një karburanti në hyrje të qytetit, ku Agrona Lushaj pësoi dëmtime të mëdha pasi humbi gjymtyrët. Një makinë tip Benz me targa AA703 është hedhur në erë nga një sasi e konsiderueshme eksplozivi. Ngjarja ka ndodhur në dalje të rrugës transballkanike, ndërsa mjeti ka qenë në lëvizje. Në automjet ndodhi drejtuesi shtetasi Agrona Lushi, 48 vjeç, i cili ka mbetur i plagosur rënd. Alusha i ndodhej në sallën e operacionit në spitalin e Vlorës dhe mësohet se ka humbur gjymtyrët. Sipas bluzave të bardha, gjendja shëndetësore e tij është e rëndë. Për shkak të gjendjes kritike në cilën ndodhet, ai është transportuar drejt Tiranës. Transportimi i tij është bërë rreth orës 4 të mëngjesit të sotëm, ndërsa gjendja e tij shëndetësore mbetet kritike për jetën. Alusha sapo kishte ndal nga lavazhi në momentin e shpërthimit. Policia ka nisur hetimet për identifikimin e autorëve të shpërthimit të mjetit. Agrona Alusha mësohej se merrej me biznes ndërtimi dhe ishte pronari një guroreje në Drashovicë. Po kështu Alusha ishte dhe vëllai i drejtoreshës së hipotekës Vlorës, Loreta Alusha Tozaj. Burime nga policia e Vlorës bën më dije se lënda shpërthyese dyshohet të ketë qenë brenda mjetit pikërisht në vendin e shoferit. Kjo bazuar edhe në dëntimet që ato mjeti ka marrë. Alusha ka marrë dëntime serioze në trup, ndërsa mësohet se ka humbur të dyja gjymtyrët. Policia po heton për zbardhjen e plotë të shkaqeve të shpërthimit të mjetit.